Jo, ja, po tani. Fjalën ta kaloj në një kronikë mos... tjetër këtë përgjigjen për Lulzim Basha ju akuzon për masakër elektorale. Tani, unë duhet të pyes vetëm kaq, pse nuk ju funksionon ju si Parti Socialiste masakra në Shkodër asnjëherë? Të lutem shumë, seriozisht, unë nuk dua të bëj fare nga këto debate sepse këto janë një luks që është jashtëzakonshëm dhe unë mendoj që kjo është koha për të parë në sy shumë më tepër me njëri tjetrin, për ta dëgjuar shumë më tepër me respekt njëri tjetrin dhe për të kursyer shumë më tepër llafe ndaj njëri tjetrit, sepse po e them edhe herë tjetër, larg qoftë këtu shkojmë drejt një situate ku pastaj gjërat vijnë edhe me jetë. Kështu që ta lëm këtë politikën këtu në punën e vet, kush ka ngjeta ta bëj le ta bëj, unë nuk më intereson fare. Sot ka vetëm një gjë në kokën time non-stop. Si ta mbrojmë sa më mirë shqiptarin, familjarin, konsumatorin, si të mbrojmë sa më mirë popullin shqiptar nga kjo flamë, kaq. Këto pastaj fituam Dibrën, fituam Rogozhinën, fituam Vorën, fituam Lushnjën, fituam Durrësin, apo pastaj. Po pastaj. Çfarë shije ka kjo në këto kushte kur ne flasim për gjëra që janë një tragedi e madhe njerëzore. Si mund të... Dhe akord, shumë mirë, fituam, okej, okay, iku. Nuk kam asë një... Së maj mëndë kur që të mos kem pasur mëndjen asë një minutë të zjedhjet. Se kam pasë asë një minutë, realisht. Fituam, naturisht fituam, se s'ka kush fiton tjetër.